o stavră, Vlai, ce uși te vede ieta? Iet Pepsi, Vlai, spi, pun, pun, spi. Ce-ți bei? Abiți-o nevocă, ce-și bache? Abiți-o necantă mir, e cantă mir, sum, și, și s-a mijat, mă. Ure, sigur că am zirga hruntă, te pot fi, despre pizza, și s-a imicesc. Puti capsir, te tera, mă, te capsir, mă. Ești ure, poți să arova unul, Vlai, poți să-ți și Valentini? Po, gzuar. Po ce-ar gzuar, o miru un beciar, po time grua, du-e tise, noi vându că festuar. E, po grua ea să mur vla aște doctorie, lere, chești. Po ce jos mură? Po kemi ndruar shpije, është ambient i ftohtë, kemi kondicioner, u zgjua sot në mëngjes, më tha, mos e zgjeshen Valentini sot, po i tha shumë, bo, bo, barku, i shpërtheu kshu në sekondë, doktorin telefon, iku. Ure, jenë metro, jenë metro, ka që temu? Në metro jam. Jenë metro, jenë Terezi vla. Unë jam, gruaja nuk është mirë, po themë, shtoru, s'kemi kondicioner. Ure, për nuk më vete poshë mua kjo kafe me ty, kshu që je koqë i kandari, vla, i ka, nuk më vete, ha, më rupafshë. Që pati kë? Kamarier! Mos ka të drejt bilua, mos nuk jam aq burë sa duhet. Bela e madhe, ç'është ai burr që i sëmuret gruaja ditën e Shën Valentinit dhe nuk e vë ujë në zjarr fare. Në dreqtë të vet do ta blej edhe unë një kondicioner. Përshëndetje, si jeni? Shumë keq vlla, më keq bër. Pse? Po shumë ftohtë o burri dhe u, më ftohtë e shtëpia ime se sa te çeshi Skënderbej. Shihni ç'kemi të bëjmë? Po shtëpinë tuaj do e ngrohim direkt. E, të lumt, e, ma për me tre goqa keni. Midea ekstreme eko, kushtim ekstreme energjie, ngroje ekstreme për shtëpinë tuaj. Mos është ekstrem shtrejnë, ore. Jo, për kundra zi, është ekstrem lirë. Po që do kënaqet gruaja? A që ngini dhe martuar, juve përfitoni ullje për fesën e Shën Valentinit. Dhe me leka që kurseni mund të bënë një dhurat, zonjës. Dhuratën një ku e ka, 20 centim dhurat. Hajde, hajde, hajde. Falinderit, nesër do vinë teknikit, do ja montojnë. A, ti them gruas që ti presi se ajo ka qef të meret me teknikët. Faleminderit, vla. Faleminderit, në pasu. Rosh, rosh, në pasu. Po ti sigurisht e të doktori, mos zemra. Te doktori isha po u shërova. Ja më mirë, më kopsiti doktori. Po ato lule. Surprizë, zemra. Wow. Jam për ty, për Shën Valentinin. Për Shën Valentin, pa. Nuk të meritoj sa të mirë që t'kam. Hajde. Nuk se, hajde.